Brother Radio. Mirëmbrëma broma edhe sonte, mirë se vini në Top Albania Radio, mirë se vini në My Music në digital. Disa vite më parë, shumë vite më parë, 7-8 vite më parë, im shoqëshe në internet një lokal të ri të hapur në kryeqytet dhe më thotë, më duket interesant, është një djalë që sa po është këthyre nga Anglia, flitet të ketë gatuar një, bashkë me një skuadët madhe për mbretreshën në Anglisë, dhe me shumë kuriozitet morëm disa kilometra larkë Tiranës, shumë pak, në ngjitje të malit të Dajtit, për çkuar tek restoranti i Cerenit që nuk tingëllon fare reklam sot se është si më thën një nga vendet që mirpret shumë turistë dhe e frekuentojmë her pas here dhe aty njohim të gjithë Ismetin. Unë e kam ftuar në studio Ismet Sheu. E përshëndetje. E po kam që nga të parat që e kam, kam promovu vendin tonë. Që nga të parat, kam edhe postimin e kam të ruajtur. E ke të ruajtur, e ke të ruajtur. S'ka qenë as veranda e drurit fare, po, kujtohet. Po, ke qenë ato fillimet e punimeve tua dhe më vjen mirë për të gjitha arritjet, se arritjet e tua tani po, më janë. Po ka një gjë, që ditën e parë ne të dy është sikur sot jemi një të njëjtit apo jo. Të njëjtët, të pandryshuar. Apo ka shumë si Elona, po u lidhe dhe bashorti po ka ashtu një ta gjë dhe ku di, 7 vite bëhet. 7 vite. Edhe pak 7 vite. Po, 7 vite. Po thosha që më vjen mirë për të gjitha arritjet e tua, sepse ecin në sinkronizim edhe me jetën dhe vrullin që ka psuar Tirana, qyteti, Shqipëria, kulinaria. Po, shqyu që të kam dëshmitarë të paktën se e di se si e kam kaluar unë atë periudhën për shemb. Dhe di dhe ëndrat e tua të asaj kohe që sot nuk janë më ëndra, janë realizuar për të marrë një tokë e cila ishte në dukje pa parë, pa punuar, e rrëmujshme dhe ti e ke shndruar në një vend që është kaq fantastik edhe në fundjava të kalojnë. Por një pyetje kam. Ha, më thuaj. Kjo, sepse kjo është një dilemë kësaj tokë gjë. Si të duket ty tani një gjë që ishte një rënoj edhe si është tani që vin shumë shqiptar, diasporet? Prit një sekund. Orçuna. A ka sjell Ismeti? Fli edhe dall. Po tani. Nuk e kisha bë asnjëherë transmetimin me dall. Vetëm vjen keq që nuk thola çip të njëjta thashë. Zdo ishte keq, zdo ishte keq. Zdo ishte keq. Ismet, ti ishe para ca ditësh edhe në Big Brother, edhe unë do doja në vazhdim të ndanim edhe këtë eksperiencë tënde. Ndenja aty jo pak, por rreth 2 orë, po kemi pak publicitet dhe para se të shkojmë publicitet, është momenti për të falendëruar Digital, platformën më të madhe dhe më të mirë dhe më të dashur në vend, e cila na ofron një gamë të gjerë programacioni. Jemi drejt fundit të Big Brother, po gjatë gjithë këtyre muajve na ka mbajt mbërthyer në dy kanalet, Big Brother VIP 1 dhe Big Brother VIP 2. Oferta është, nëse bëni abonimin familjar apo premium, përfitoni minus 40% ulje. Shkojmë në publicitet dhe kthehemi me Ismetin në studio. Ja me Ismetin në studio, po nga studio tani do shkoj tek Sofra Tironse, se aty na pret një korçar, Gena. Se do na thotë që bën një korçar aty te Sofra Tironse. O Gena, hajde! Përshëndetje. Si vjen? Kështu vjen Gena gjithmonë me z potente dhe me energji të mirë. Po më tha Lori që po organizohet Sofra Tironse, i thashëm po një korçar aty ç'a do? Po pra ja, më kam ftuar në kjo Sofra Tironse sepse ka shumë vite që organizohet, do jetë një nga eventet më të bukura që organizohet në Pallati Kongreseve. Dhe jam me dyka nga ty dhe jam dhe shumë këngëtar të tjerë. Super. Pra është një miksim këtë herë, ka edhe për te Tironës. Edhe për te Tironës, po. Asa bukur. Paketë heterogjene. Ça data është Gena? Shkojmë ta ndjekim? Kjo është në datën 10. Në datën 10. Pra këtë fundjavë Sofra Tironse. Po kthehemi pak te Sofra e Big Brother, o Gena, se u kënaqëm dje. Di çam ndodhi dje, isha këtë lindja e Eraldo Regjës un. Edhe kërcyem aty, u kënaqëm. U ktheva në shtëpi, vazhdonte Big Brotheri me Genën, me fest, me muzikë, edhe publikova disa video, zemra e një gruaje që ta kërkoi Romeo. Pastaj shumë të tjera nga repertori yt. Si ishte si ndjesi, si kalove ti? Nuk ishte era e parë për ty, ti ke qenë në Big Brother? Për mua, si ishte era e parë dhe kam kaluar shumë bukur sepse u krijua një energji e bukur aty brenda, pavarësisht se nuk janë shumë banor, kanë mbetur pak. Dihet kush janë tani. Është fundi, por kemi kaluar shumë bukur dhe unë duam të bëni një stopër në Big Brother. Dgjoj, Gena, dje duhet të thënë që ishte një Big Brother
bombë, një prime vërtet i fort. Një prime i veçantë, ishte... dhe këtë debate shumë kishte dhe surprizat më dhaja, plus kishte dhe këtë pjesën tonë, që pasaj neve unë më doba, do më thënë nga gjitha i intensitet që kishin ata në debatet, distimi e pak në tjese në situatë. Këtë po thosha, që në një debat, në një Big Brother me shumë debate dhe me shumë jashpër, vjen Gena pasaj dhe ndryshon të gjithë atmosferën. Nuk e di, cili të duk ty më i relaksuari, më i predispozuari për të bërë qef, apo ndo një prej tyre që kërkon të dinte diçka më shumë? Atëre mua të gjithë më panë të, në më tënë, të bërë qef. Pa partisht se aji Graciano e ishte pak nervos, e pura dhe. Por më i qepi dhe aty më pa Romeo dhe Juli. Romeo dhe Juli. Edhe Roza që na bëri shumë ambienti aty, duke kërtyer, duke këndruar. O Gena, unë nuk dua të të mbaj gjatë se je edhe në provat. Kë keti një të preferuar në këtë rrugtim të Big Brother? Të preferuar. Për mu, shikon, kjo është një Big Brother pak i përshkirë, të taj që e. Sepse, unë të kërëtu në dinamikat e të gjithë dhe tyre që kanë vërtur, iqë Romeo, që tashia i dhjetë që shpinarist, pa? I shikoj paka shumë të i gjashëm, pa pa që se kanë karakteret të ndryshme, po i shikoj do më thënë me një dinamik një toj të gjithë. Nuk po shikoj do më thënë që të bëjnë ndarë. Me qita të, unë mendoj se do jetë Meritoni, në finale, Po, Juli, edhe një nga vajzat, Francesca ose Roza. Një nga vajzat, Francesca ose Roza, thua ti. Po, Heidin, le, jashtë, Po të shi, po të shi. Që të eshte Romeoja, dy nga një familje zhur. Dy nga një familje në një ndërmarje, tha. Nuk po kalojnë keqë, nuk po kalojnë keqë. Gena, a do ty e ti ndo njëherë në Big Brother? Nuk e di, në basë të do ishte një eksperiencë shumë e veçantë për mua, sepse edhe unë e kam punën shumë me intensitet, dhe në basë të do më bënd të mirë për të gjetur vetën njërë dhe për të farë vetën time në një format të tjilë. Por nuk e di, angazhimet e mia janë shumë të mëdhaja dhe s'ma merë mandja se kam kohë për të ju në një event të këtjilë. Na pëlqen shumë përgjigja nuk e di. Nuk e di, do të thonë sepse sa herë kur them nuk e di, ndodh diçka. Okej, e kuptoj. Gena, edhe e fundit, si është vera për ty me data, koncerte, dasma, i ngarkuar me turne, më thuaj diçka? Jam full me data, me projekte, me dasma, me koncerte, me festa private, do më thonë si çdo verë tjetër, edhe plus jam duke punuar për tre projekte që i nxjerr tani shpejt, plus edhe këto do jem në netët e klipit që organizohet në Ulqin, do jem sofra tani shpejt. E kuptoj. Plot surpriza më nga. Dhe plot suksese të uroj. Punë të mbar i dashur edhe hajde në radio ti promovosh. Patjetër, të falenderoj shumë për intervistën edhe me që të ishën e Radio Rexo dje, e unë duhet isha aty patjetër, po kisha mundësi dhe 100 pra me dhe juroj dhe Heraldo. Doja për cilën të gjitha, pun të mbarë. Falem të edhe. Hej, Ismet. Tani këthejmë të këty. Edhe dua të di se si e ndjek ti Big Brotherin nga shtëpia, edhe ku shkova aty, si ishte si eksperiencë, si gjetet këta njërës që ne i shojmë të nasilin kaj shumë dinamika në përdiqëmërin e tyre në Big. Duke ditur që shumicave nga to unë shumë njofë dhe nga jashtë, përveç 2-3 që nuk i njifshë, tani është një shprehje që e kupton kur je jashtë, e kupton 5 minuta, shoqëri, gjëra janë engjë, janë shu thuti skasi këto. Okay. Po kur je edhe mrenda, unë prapë një orë isha, nuk është, po i pash ishin të lodhur, a kupton sensi i pe të lodhur, a? I pash të lodhur. U lëshuan kështu në ato ushqimet e tua aty? Ato u lëshuan sepse s'kishin pritë në herë kaq mëngjesin, se unë çova mëngjesin aty dhe ishim mësuar vetëm thonte meritoni që vetëm veskën as kuqe. Po, me dy gjithë. Po, të shive është një lloj formati i tillë, normal që do lodhen, kanë bërë maksimumin që të jenë aty ku janë sepse për ndryshe do të ishin jashtë sikur shumë të tjerë kanë ikur, po kjo një eksperiencë shumë e bukur për mua. Për shembull që unë për shembull flasim realitetin, s'duhet gënjej që televizori im nuk e di kur është nezur në herë.
Por Bigu në shë. Po, tani shushu që ka ndalë telefonat edhe shdo gjë. Po, kemi dhe aplikacione edhe një tukë. Po, shkurjesht atë kur shbë dhe vajza ime i nezë, si thotë, ta shikojmë pak këtë, kur jemi në sepse të... A ka njerës që mblidhen në lokal edhe thënë qojnë pak, qofim Bigu në një këshu prive që nga që unë s'kam, nga që unë s'kam televizor fare në për lokal edhe s'pa e kam pasur fare këto kërkesa edhe kërkesa futbolin nga erë që është a ka nërë televizor, por... të flasim realitetin. Se un kam parë ty që ke publikuar ca story që e sheh kështu në aplikacione, kështu po, me çunat. Po kur ulim me çunat, po u kam, nëse e vën kuzhinë, kam gjithë. Një ushtri, ushtri, ushtri. Një ushtri, po kam të pasticeria ka laptopin të madh, kompjuterin të thuash, të gjitha punët që janë për shemb sektore, kanë kompjuterat edhe edhe dhe lëshojnë edhe bëjmë shumë për shemb kur duan ta shikojnë. Po fillimet e parë kur po them që javën e parë që ishte Big Brother që fillonte dhe ishin klientët pak sepse ne e dim që dashtemi mirë, dashtemi keq, Big Brother do ta mysim kuptimin për shakaze. Xhiro në bizneseve të matave, të shtunave i kanë dikuar. A vazhdon akoma xhiro në bizneset do vazhdon domethënë. Shiva, është tani kush thot njëri që jo nuk është e vërtet, është e vërtet. Sepse ka ndikimin, unë nga jep edhe rruga që kaloj televizorit ekranin ti shoj. Kaloj edhe me makinë them, shqyqyr s'pasa trafik, po kuptohet që shqyqyr s'ka trafik është një shprehje që janë gjithë në Big Brother duke parë Big Brother. A ke ti një të preferuar në Big Brother? Se ditët në koment si thon. Ama tashi në koment sikur do i ngeli atri atij apo asaj. Jo, s'kam uskan në gjithë, po un. Po thuje burr. Jo, un jam mes këtit atij ose dy tre emra. Un përveç të flasim realisht, në pastër un që kam gjithë supportin më të mirë ose çka kam parë në Big Brother aty. Un Heidin se kam njoftë fare, nuk e di se kush është Heidi, por kam qenë si fan si i Heidit mënyrën e gjërave që sjelljeve dhe që un pëlqen njerëzit që janë po jo në këtë gjë. Pastaj okay, s'm ka dalë çik ajo që meritonin e kam shoh shumë jashtë, kemi dalë më shumë nga gjithë nga me Julin, janë me vit edhe me Juli është vite siç fillimet e tuaja i mund të ketë qenë. Po. 3 muaj më mrapa që nga këtë për shembull flasim për miqësinë gjën ti. Po fanci ku ti është shumë bukur ta gjena, janë lojtar shumë të mirë, shumë të fortë edhe. Shumë fort. Dhe kjo është në fakt e veçanta kur her pas here edhe i krahasoj me edicionet e shkuara që kemi disa njerëz në mendje dhe kemi të vështirë, të pamundur për gjetur finalistin në kokën tonë. Jo vetëm tani që po i afrohemi fundit, po secili, edhe në fillim. Secili ka dëshirën dhe shpreh finale që del finale. Për shembull, unë do isha për shembull, okay, Romeo doli. Tani janë është Romeo, po tishtë mësë Romeo, do them Juli dhe Meritoni, normal. Okay. Do flasim për finalistët e tu, mbaj pak. Kemi publicitet. Gaia Dental Clinic ju e gjeni në hyrje të rrugës së bloku të ambasadave, 069-70-77-577 është numri i telefonit, ju përgjira tje recepcioni, ju lini një takim me doktoresha Nisa Kurtin që është fantastike, dhe është klinika one stop, sepse aty gjenë shërbime nga grafia e thjesht, ndoshta deri tek operacionet më të komplikuara kirurgjikale, por që përfundimi pasaj është ajo busqeshja, rrezëllice dhe mbi të gjitha shëndet të mirë të gojës, të dhëmbit tënde dhe bukurie estetike. Gaia Dental Clinic fiksojeni këtë emër. Një falenderim shkom edhe për Max Optikën, i cili ka një super ofertë. Nëse ti blen një palë syze nga koleksioni i ri, përfiton minus 50% syzet optike. Nëse ti blen një palë syze nga koleksioni i ri, pjesën e dytë, palën e dytë e përfiton me minus 50% ulje. Po më thoje për finalistët e tu cilët janë? U stash gjë? E nise ti, po thoje. Finalistët, po mendoj dhe dëshiroj që ti ishe, për shembull, Meritoni ti ishte finalist, Romeo kemi, goxha është, edhe Julin. Pastaj, tek gocat, për shembull, është që mund të ishte pse jo dhe Egla, se Egla ka bërë një luftë shumë të madhe dhe një shive të flasim realitetin, ku flasim filanist, është një gjë që do gjykosh dhe paragjykosh njerëzit që kanë bërë diçka për Big Brother, edhe sa serioz edhe sa lojt fort kanë bërë, edhe do isha edhe te Egla, pse jo. Okej. Okay. Ne Ismet publikojmë në rrjetet sociale, në faqen e Top Albania Radios, sondazh edhe një temë dhe njerëzit janë aktiv atje, na shkruajnë, na komentojnë, na bëjnë like-et edhe ato që kanë duan të ndajnë. Besoni se mund të ketë patur diçka me Seriolës dhe Romeos, kanë thënë 59% jo dhe 41% kanë thënë po.
E ndoqe ti prajmi ndjesë si të duk. E pas ishte Graciana hapi si shumë si tem të gjë, pa. Po, sa një bomb tha. Po bomb, sa jo nuk ishte një bomb, varet se si duket çdo njeri, u panë them njerëzit kanë logjikën e vet, gjërat e veta, po edhe sikur ti ishte 50 po e 40 jo. So what? So what? Ishte një e shkuar, thua ti jashtë, edhe nëse ishte vërtet. Beqar, të dy kishin jetën e vet, po edhe sikur mos ti ishte prap. Pse do të cenohet një gjë? E çdo njeriu që ka jashtë, jetën që ka bërë jashtë, janë tu dy kinga, mashallah mos e marrim sysh, edhe janë tu dy kinga për të komentuar. Tashi flija jote është më e mirë se flija e mamit e Riolës? Nëse kam provuar se t'jap qëtë. Po që t'u dukshu kur e pe atë tepsinat. Se di, për zotin ke një kotë. Po ja, flija mirë, është mirë, e mërkushu. Sepse Ariola është Eriola, si them Ari. Eriola është nga Kuksi, edhe Kuksi më atë shumë mirë që i bën tani. Po dhe ti nga Kuksi ja? Jo, babi. Jo, jo, Dibra, mos e ngatroj. Luma quhet kështu, po. Okej. Edhe po bëjnë shumë mirë, po të do them që është një gjë që është e kaluar, ku është një gjë ose e kaluar, e unë e bëra si fakt krye me kaluar. Nuk e di as njëri atë gjë, po edhe sikur të ishte, s'ka pse të bëhet një judge për shemb, një gjë shumë e madhe kur. Jo, pse do bëhet? Arsyeja është një gjë që janë, un thash, është mashallah, të them të dyve që janë shumë të mirë. E kuptoj. Cili mendoni që argumentoi më mirë Sherin, Egla apo Juli? Por tani ka publicitet dhe kthehemi në minutat e fundit për t'i vënë vulën kësaj puntate dhe të marrim edhe mendimin e Ismetit. Pastaj shkojmë publicitet. Shiko, cili mendoni që argumentoi më mirë Sherin, Egla apo Juli? Sherin e këtyre ditëve, po që pati kulminacionin dje në Prime, teksa sërish u përballën me njëri tjetrin. I kalojm shpejt e shpejt disa prej mesazheve për të kuptuar se çfarë mendojnë edhe ata që na ndjekin në rrjetet sociale. Alisi më ndihmon me mesazhet? Big Juli. Një kuror për Julin, asnjëri skandal, të dy, shembulli aty është Romeo. Bravo për atë djalë, gjithë atë presion po kalon. Asnjëri, asnjëri as tjetri, duket sikur njerëzit kanë një mërzim me të dyja palët. Jul Deda është tjetër nivel, ato janë analfabet. E kam për Julin dhe Eglën, jo për Julin dhe ata të tjerët. Asnjëri, është prapë një tjetër mesazh. Si të duk ty, Ismet, nga të dyja palët, të dy aktor? Tani, të dy palet janë të rritur, shumë të rritur, aktore shumë të mirë, artista shumë të mirë. Tani është te komendi, asë njëri. Është një gjë që s'duhet, por e di që është fundi, do është e shpreja, do të kapim primin, do të kapim primin. Primin nuk kapet me këtë gjëra, ka dhe gjëra dhe më të mira, sepse fundit, kuj primin që kapet, jemi ne që e shikojmë, është publiku gjithë i madhë që e shikon edhe, këto do t'jenë më të kujdesshëm. Më transmetojnë çunat një video, është Egla. Kim pas ke pas fiksimu. Eriola është bërë gati me dalë sot nga shtëpia. Sepse debatet kanë qenë të ashpra midis saj dhe Gracianës. Se kemë marrë vesh që unë doja të lidhesha me gazin kur ishte këtu. Se ka qenë një situatë kur i thonin që ti e ke qef meritonin. Vazhdo një Juli. Po flirton me temu njëri. Ne të nga nafike. Ja, shikon? Vazhdon biseda. I thot Juli ti ke qef meritonin, pra ndaj bëni ke jake dhe duket si kur flirton me të. Turp, thot Egla që thua kështu. Po turp. Do hyet ti ndonjëherë në Big Brother, Ismet? Më bën edhe këtë pyetje, më bëri Julia Romeo më për këtë gjë, po never say never, kur mos thuj kur. Po, pas kemi qef zotrat. Është punë genës ato tani, ka qenë angazhuar me gjëra që. Shiko, nëse ti hyn në Big Brother, mos bëj atë që kanë bërë shumë shefa, të rinë gjithkohon duke gatu. Se duhet edhe me pickun e qafë. Jo vetëm me trazu. Po, gjellën, duhet me trazu ujrat. Po më mirë më futet edhe më dalë prej javës ka gjë. Po se, jo, jo, atës të kënë dorti. Ato janë njerëzit pasaj që të pëlqejnë për mbajtur aty. Do shë pëlqejnë recetat, mos qke, pse bërë gjelosa ti. Do të pëlqejnë recetat. Ka mazë dhe që është flia atyre ti edhe më të rritë duke pa. Dhe vej flia dhe divej në gjumë. Të falenderoj shumë shok që ishe me mua sonte. Të urej suksese në të gjitha si përmarit e tua. Rosh, falenderit. Do ajë mish këtë verë buzdetit dhe do pim dhalë. Do zëvëncojmë krudot dhe gin tonic me këto që thash pak më lart. Faleminderit edhe punë të mbar. Faleminderit edhe ju që na dëgjuat dhe na ndoqët në My Music në Digital. Rikthehemi nesër mbrëmje në orën 20 këtu në 1 dhe të vetmen Top Albania Radio. Natën. Natën.
Thank you.